A mund na thuash diçka më shumë se si u prite në Kosovë, çfarë ndodhi pas largimit nga Kosova? Well, I had a very great time in Kosovo. I want to say many thanks for the people of Kosovo. Kalova shumë mirë në Kosovë dhe I falenderoj qytetarët kosovar që më pritën. They are waiting for a long, long time. Dhe më thanë sepse se prej shumë kohësh prisnin që dikush nga Serbia të vinte në Kosovë dhe të shprehte keqardhjen dhe ngushëllimet për viktimat e asaj lufte të tmerrshme që ndodhi në vitet 90. Ndaj unë bartë me vete momente sa të trishta aq edhe emocionale nga bisedat me njerëzit të cilët ishin me lot në sy edhe vetu përlota pra ishte diçka shumë emocionale.